Sërish ndryshime në radhët e punojësve të policisë së shtetit. Pas ngjarjeve të fundit kriminale në Tiranë, Shkodër dhe Elbasan, si dhe në disa qytete të tjera, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu ka firmosur emërimet e shumë shefave të komisariateve në disa qarqe të vendit. Sipas njoftimit zyrtar, Veliu i ka bërë këto ndryshime për dhënien e një impulsi të ri punës së policisë në parandalimin dhe goditjen e krimit të organizuar. 14 ndryshime u firmosën në radhët e shefave të komisariateve në drejtoritë vendore: Kukës, Gramsh, Pogradec, Mat, Fier, Peqin, Cerrik, Dibër, Mirdit, Skrapar, Kuçov, Tepelen dhe Përmet. Burimet të ABC News pohojnë se pritet të ketë dhe emërime të tjera në drejtoritë të Durrësit, Vlorës, Beratit dhe Lushnjës. Në këto qytete ka pasur një numër të lartë të krimit kundër jetës gjatë vitit 2018, e po kështu edhe vjedhje të banesave dhe bizneseve. Ndryshime do të pësoj edhe vetë kupola policisë së shtetit. Shumë drejtues së saj me një karrierë të gjatë në strukturat policore, pritet të komandohë në disa qarqe që kanë probleme me krimin organizuar dhe zbardhjen e vrasjeve pa autor. Pak ditë më parë, drejtori i policisë së Shkodrës Vebi Bushati u shkarkua dhe vendin e tij e zuri Niko Brahimi. Të njëjtën fat, pak javë më parë, pati edhe vetë drejtori i policisë së Tiranës Kastriot Skënderaj, i cili u zëvendësua nga Rebania Upi.